Ata që t'i heqin nga skena. Kohët e fundit, do më thënë që vërtetohen, tani sepse do dalin shumë informacione, unë kam thënë shpesh që këto 2 vite ju do bombardoni nga informacione që duhet të selektoni se kush është i vërtet dhe kush është falso, dhe gjithë ky kaos informativ do krijoj një çorientim të njerëzve, sa që nuk do din më të presin atë gjën që po vjen. Më thënë do merën kaq shumë të... me këtë çështje, sa do ngelen në këtë gjëra. Do merren veç me këto dhe do harrojnë se çfarë po vjen. Kjo tani janë dy plane, një plan që lufton dhe një plan që mundohet që të zbatoj agendën. Unë nuk mund të them që do realizohet agenda. Unë jam e bindur dhe jam e qartë që plani i Zotit dhe plani i dritës, ose i kapelave të bardhëve, ose kushdo qofshin këta që e mbështesin, janë duke bërë një punë të madhe dhe duke i serviruar njerëzve një informacion për atë që ishte, për atë çfarë jetuam, për epokën e errësirës. Dhe duke i thënë që ka shpresa që mundet që nuk mund të realizohet ajo agjendë transhumane apo sataniste që kanë ata ndërmend. Dhe siç po shifet, domethënë shumë gjëra dhe shumë plane që ata kishin nuk po realizohen. Por ju mendoni që edhe për shembull Dua Lipa apo Beyoncé këtu janë shfaqur se hologram është peshë në skenë? Më ka ardhur informacion para ca kohësh që kanë parë Beyoncé që në një skenë që ishte duke e interpretuar, u shfaq dhe okay, po këndonte dhe të gjitha këto. Dhe për pak minuta njerëzit ngelën kështu se nga u zhduk. Se gjëja sikur hodhën nga ato që hedhin për tym apo kështu dhe u zhduk. Tani nuk mund, okay, se zhduket, po njeriu ikën dhe duket që iku diku. Askush nuk e pa se ku iku. E ki sonte një ekskluzivitet për emisionin ton se po tash në lojën të Amerikës. Çka ki konkrete për Dua Lipën? Në fakt njerëzit kur un postoj për Dua Lipën apo për personazhe të njohur, un nuk është se jam kundra këtyre personazheve personalisht apo kam diçka personale me këta njerëz, sepse shumë njerëz mendojnë që un jam aq e cekët sa kam urrej këtë apo urrej atë. Un nuk urrej asnjëri, sepse jam këtu ku jam pikërisht sepse nuk urrej asnjëri. Dhe jam shumë e lumtur kështu si jam. Çështja është që personazhet që përdoren për të zbatuar agendën e 2030-s nxiren në skenë 10 vjet përpara, sepse do t'i shërbejnë kësaj agjende 10 vjet më vonë dhe do t'i shërbejnë për gjëra shumë më të rëndësishme. Tani ne kemi pasur shumë personazhe të tjerë të njohur që mbase nuk kanë bërë famë në të njëjtën mënyrë, duke shprehur apo duke përfaqësuar neve si shqiptar në ato lloj mënyrash që unë besoj se nuk femrat shqiptare të paktën nuk e kanë atë që të dalin ashtu në publik, të bëjnë ato gjëra siç janë bërë këto të famshme dhe nuk është thjesht ajo e vetmja që ka ato zërin e bukur që këndon. Ne mund të kemi pasur shumë njerëz që s'kan pas mundësi që talentin e tyre ta shprehin internacionalisht apo të jenë ndërkombëtar. Po çka ki konkretisht për to? Dhe konkretisht mendoj që kjo shfaqje që i bëhet gjithë ky marketing që po i bëhet për momentin është sepse Dua Lipa ka një ose ata që duan ta përdorin kanë një plan për të, siç kanë pasur për shumë lider të tjerë të sotëm që dikur kanë shërbyer për diçka tjetër, si Zelenski dikur që ishte një showman dhe moderator apo dhe e bën një lider. Ashtu mund të jetë dhe Dua Lipa e ardhshme, një kryeministre e 2030-s. Në Kosovë apo Shqipëri? Po, që mund të bashkoj ose do t'u japi shqiptarëve atë dëshirën e madhe për t'u bashkuar në një flamur. Kjo do ishte gjë e mirë nëse do realizohej vërtet nga plani i dritës dhe nga plani i Zotit. Por nëse Dua Lipa përdoret vërtet për agjendën 2030, do ishte një fatkeqësi. Dhe me ç'po duket, është në atë pjesë që është duke u përdorur deri tani. Dhe nuk e dim nëse do jetoj deri në 2030-ën apo nëse ne do arrim ta shikojmë këtë. Ky është plani që është sekret për deri atëherë. Kishmi shku me Blog Sport Marketing ose i keni lënë kjo për atë publikun ai shpikthin në pjesën e dytë. Marketing themi pas pak. Jemi këtu për e vlogët të porta marketingut, falimderit edhe sponsori tjetër që është Nana's Brand për këtë kravot të mrekullushme që ne ka dhuru. Falimderit shumë. Dhe të video. Falimderit edhe më shabere tonë që sonde kanë gjithë ku me në ndëru sonde me pjesëmorën e tyre. Ho është përshkrim të këtë pytjet e nëzita për sëria. Po. A do të arrim të shpëtojmë edhe kësa here dhe a do të na shpëtoj zuti dhe a do të dullin gjitha këtu që i folim pak ma herët. Apo në fakt vetë për i lenë, dhe me thonë zuti, apo Allah për i lenë që këta shpeshere që këta përbëjmë pregaditin për ordin e dizonit? Nuk ka dyshim se besimi ndërtohet në binjohjen e gjithësis në rëndë partë.
Dhe Zoti në fillim kur na flet për këtë gjësi, na flet në kalim thë, se prej çkajt është kriju. Është një prej ajeteve ku Zoti në surën Enbiya thotë se tokat edhe qielli, qiejt edhe toka kanë qenë bashkë, pastaj domthon kanë ndodhur një farë përcitje. Pastaj Zoti në disa ajete tjera na thotë se këtë gjësi e kanë kriju për mrekulli. Pastaj në disa jetë tjera na tregon Zoti i Madh se këtë gjësi e kam kriju në shërbim të njeriu. Pastaj në disa jetë tjera na tregon Zoti i Madh se këtë gjësi e kam kriju për ta udhëzuar njeriu drejt krijuesit, për ta njohur Zotin e Madh, sepse vetëm sqenia që i dhon intelekti dhe mendja për të dalluar të bardhën nga zeza, për të dalluar të mirën nga e keqja, për të logjikuar dhe për të figjeruar është i vetmi njeriu. Pastaj Zoti i Madh thotë e kam kriju këtë gjësi që njeriu të jetë falendërues dhe mirënjohës. Dhe në fund Zoti thotë këtë gjësi që e kam kriju një ditë do të shkatërohet. Në kullu men aleja fan, u ajep ka vëgjhu rabbi ke dhul gjelari u likram. Gjdo fillim e ka fundin e vetë, i vetëmi që nuk ka fillim dhe mbarim është i vetëmi Zoti i Madh. Këtë gjësi një ditë do të shkatërohet, do të merë fund, çdo sen do të merë fund përveç Zotit të Madh. Feja dhe Islami gjithmonë na udhëzon në kohën në të cilën na jetojmë dhe na mëson se si të jemi të vetëdijshëm me situata që mund me na ndodhë, të mos hutohemi. Dhe tjetra, Zoti na paralajmëron se do të vjen fundi. Mirë po, ajo që na e dim me bindje të thellë, që nuk do të vjen fundi para se të vjen stabiliteti. Nuk do të vjen fundi para se të vjen drejtësia e plot. Nuk do të vjen fundi para se njeriu ta shijon lirinë. Nuk do të vjen fundi para se njeriu t'i gëzon të mirat e Zotit, ashtu si kur Zoti kërkon prej njeriu. Dhe kjo do të ndodhë para ardhjes së Dejjalit. Pikrisht, ashtu si kur se në mëson profetin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë do të ndodhë kur do të vjen Mehdiu alaihi salam, në një trazir që do të ndodhë para ardhjes së Mehdiut, konkretisht në këtë kohë do të zbret edhe Isa alaihi salam, dhe në këtë kohë do të vjen edhe Dejjali. Dhe më thonë, tre figura të rëndësishme do të ndodhin për një kohë, dhe kjo është ajo etapa e fundit që njerëzimi do të shijon gjithë do të mirë, do të shion drejtsin, do të shion rahatin, qetsin, komoditetin, barazin, lirin dhe gjithë do gjatë që Zotë e ka kriju për njerion. Dhe pas kësaj etapë dhe pas kësaj periude, vetëm se vinë ato shenjat e mdoja për cilët në ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Du më ndalu shkur tek një